Mbi 3.1 milion qytetarë në Shqipëri janë thirrur për të votuar në 8 maj për të zgjedhur drejtuesit e 383 njësive vendore, të cilat kryesisht garojnë në siglën e dy koalicioneve të mëdha, Alianca për Qytetarin i drejtuar nga Partia Demokratike dhe Alianca për të Ardhmen e drejtuar nga Partia Socialista. Sipas autoriteteve shqiptare, këto zgjedhje zhvillohen me infrastrukturën më të mirë, me lista të votuesve plotësisht të digitalizuara e transparente, ku mbi 2.7 milion zgjedhës disponojnë karta identiteti dhe pjesa tjetër disponojnë dokumente të ligjshme identifikimi. Kryeministri Sali Berisha e konsideroi 8 maj një ditë feste për demokracinë e këtij vendi, ndërsa u bëri apel të gjitha forcave politike që të kontribuojnë për një proces sa më normal dhe të pranojnë verdiktin e çdo vote të qytetarëve shqiptar. Pasi votoi në njësim bashkiake nr. 2 në Tiranë, Berisha ftoi të gjithë zgjedhësit shqiptar që të kryejnë qetësisht detyrën e tyre si qytetar dhe të votojnë për kandidatët që ata besojnë se me aftësitë, për kushtimin dhe integritetin e tyre do të ndryshojnë për mirë jetën e tyre në 4 vitet që vijnë. Ftoj. Votoj të qetë. Votojnë në ditët të plotë duke i garantuar se kjo majorancë është e vendosur të respektoj me nderim të veçantë votën e çdo qytetari shqiptar. Në këtë ditë votimi përcolli një urim për zgjedhësit shqiptar te kandidati i majorancës për Bashkinë e Tiranës Lulzim Basha. Këtë ditë e bukur do të shkojë shumë mbar. Të urojmë mbarësi, mirësi, votim të qetë të gjithë qytetarëve të Tiranës, të gjithë qytetarëve tanë dhe qytetarëve të Shqipërisë në mbar. Faleminderit. Ndërsa rivali i tij, kryesocialisti Edi Rama, që kërkon një mandat të katërt në krye të Bashkisë së Tiranës, ftoi qytetarët anë mban Shqipërisë që të votojnë për të vendosur për të ardhmen e tyre. Sipas kryesocialistit, të gjithë votuesve që besojnë te fuqia e votës të flasin sot me aktin e tyre si qytetar të lirë për faturat e larta, çmimet skandaloze, gënjeshtrat e pafundme të qeverisë. Asnjë familje e zakonshme që do punë, drejtësi, jetë normale dhe gëzim për fëmijët nuk duhet rri pa votuar. Asnjë mësues në punës, policë, rrogtar i shtetit që meriton liri e dinitet nuk duhet rri pa votuar. Pa frikë, pa ngurim. Askush s'u shet dot votën dhe s'u thot dot gjysmën fjalë nesër kur të shkonin në punë. Presionet i ka marr era. Votën e keni ju në dorë dhe në fshehtësi. Zgjedhjet lokale të 2011-s janë të gjashtat në radhë që zhvillohen në Shqipëri në rreth 20 vite pluralizëm politik dhe konsiderohen nga ndërkombëtarët si një test për demokracinë në vend. Ato do të monitorohen nga 5370 vëzhgues vendas dhe të huaj. Këta të fundit janë kryesisht pjesë e OSBE Odirit dhe Kongresit të autoriteteve lokale dhe rajonale të Këshillit të Evropës. Në ditën e votimit kanë bërritur në Tiranë drejtori OSBE Odirit Janez Lenarçiç. Pas një takimi që zhvilloi të dielën para dite me presidentin Bamir Topi dhe zëvendës kryeministrin dhe ministrin e jashtëm Edmond Haxhinasto, Lenarçiç e konsideroi zgjedhjet e 8 majit si mjaft të rëndësishme për Shqipërinë. Jemi koshien për rëndësinë e këtij procesi zgjedhor, prandaj jemi këtu të shumtë në numër. Kemi rreth 300 vëzhgues dhe bashkëpunëtor në të gjithë vendin, tha Lenarçiç duke informuar se të martën, dy ditë pas procesit të votimit, OSBE Odir do të dalë me një deklaratë paraprake për procesin e votimit.